Shpërblimi për atë që i shtron iftar agjëruesit. Profeti alayhis salam ka thënë: "Kush i jep ushqim për të çelur një agjëruesi, merr të njëjtin shpërblim si agjëruesi." Pa e cënuar shpërblimin e agjëruesit. Tirmidhiu 807. Në një transmetim tjetër, kush i jep ushqim dhe pije për të çelur një agjëruesi, ka të njëjtin shpërblim e të pa e zvogëluar shpërblimin e agjëruesit. Abdurrezaku 7905. Është bujaria e Allahut të lartësuar që ka hapur rrugët e mirësisë dhe të shpërblimit. E tillë është nxitja për bamirësi dhe vendosja e shpërblimeve të mëdha për këtë vepër. Këtu tregohet mirësia e ofrimit të iftarit. Kush ushqen një agjërues, ka të njëjtin shpërblim me agjëruesin. Allahu i madhëruar i jep shpërblim nga vetja e vet atij që ushqen agjëruesin dhe jo nga shpërblimi i agjëruesit. Ky është nga treguesit e bujarisë së Allahut. Qëllimi i ofruesit të iftarit duhet të jetë arritja e shpërblimit të kësaj vepre, si dhe nderimi i vëllait musliman, sidomos nëse agjëruesi është i varfër.